familjar. Më parë për vizit gushëlluese në familjen Avdia ishte edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Gledis Nano, i cili deklaroi që kishte ardhur për ngushëllime në familjen Avdia si qytetar dhe jo si drejtues i policisë së shtetit, pasi si prindër si qytetar kjo ngjarje e kishte tronditur dhe e kishte pikulluar. Gledis Nano i shprehën ngushëllimet familjes Avdia dhe deklaroi që ngjarja të tilla të mos përsëriten më kur, pasi ishte tepër e rëndë ngjarje tragjike dy ditë më parë ku efektivi i policisë Arjan Tase duke kryer manovra në bregun e detit për plasi për vdekje 7-vjeçare Jonada Avdiaj. Pas drejtorit të përgjithshëm Gledis Nano në familjen Avdiaj për vizitën ngushëlluese ishte dhe ish kryeministri dhe kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili i shprehu ngushëllimet e tij në emër të Partisë Demokratike, por edhe si qytetar, pasi Berisha deklaroi që kishte ardhur si qytetar për të shprehur ngushëllimet e familjes Avdiaj pas ngjarjes së rënë tragjike. Berisha deklaroi se kjo ngjarje ishte një vrasje shtetërore dhe se xhelati e komisarit Arjan Tase ishte vrasësi i vogëlusës 7-vjeçare dhe se kryeministri Edi Rama duhet të marrë masa duke shkarkuar ministrin e brendshëm Bledi Çuçi. Po, kthejmë dhe njërë vëmëndjen. Madje Berisha deklaroi që do të jetë i pranishëm. Madje Berisha deklaroi që do të jetë i pranishëm në protestën në orën 19:00 përpall Ministrisë së Brendshme që ka organizuar shoqëria civile. Berisha tha se ai dhe Partia Demokratike do të jenë të pranishëm në protestë si qytetar, pasi protesta është qytetare dhe nuk është politike. Po, qëndrojmë pak tek protesta e ditës sotme, e thirrur për në orën 19:00 nga